Thjesht. Ça ka? Në zërë, ça ka? Këne sen? Ça ka? Këne zanë, që thonë, sa? Sa? Tornado në zemër Emocion che si schizofreno Le Le vame Ti sheh më larg se unë, thot Don Bosco. Çka ke? Po pse duhet të pyesësh për çdo gjë ça ke? Ç'u reagon më daku? Këto reagime janë të çuditshme tua, a din pse? Pse janë të çuditshme? Se vijnë momentet pa lidhje, po sikur je. Ti the ti sheh më larg se unë. Dhe unë thesha se dje po këndoje këtë dhe m'u kujtua kaq. Ti sheh më larg se unë po këndoja unë. Po, që po thoshe ti sheh më larg se unë, thot bytha të Don Boskos që ka. Po. E, kaq. Pse e bën tani qesh momente pa lidhje? Qumshtin, qumshtin. Qumshti vita. Ke vazhduar je bërë shumë kështu si Ha, ha, fillo, ha, ha, ça, ça. Ha. Ha, ça, fol, fol. Ça tha, ça tha, kush tha, tha bosta? Ça tha? Ha? Ça tha? Ça tha bosta? Po jo, mos e bëj shaka. Po jo, po çfarë të shaka kot? Kjo, çka kjo, hëngër qepë pudra. Jo, bën. Hajde, hajde, s'është zarë. Uuu. U se bën u kot mi, bë u kot. Të bën unë, ti ha nga 700 numra në ditë. Po. Hajde, më. E, po pse ke dy ti? Po se janë të mirat. Mos, po anduaj. An... Ma se këtu? Mama! Ma fute, ma qenë nga kapse. Ma fute, do të do të kalojmë. Okej, grazie. Tornado në zemër, emocion këtë... Natë e mirë bëfshi. Fli gjumë ti se. Po, shkëdrova nuk ka zi qumështi. Shumë i lodhshëm ai. Je shumë shumë i ça ça kemi qumështin? Edhe unë thash aty, edhe unë thash, më ka lodh, thash. Më ka bezdis. Pse po pyet 700 herë qumështi Bën si qumështi? kompetent. A e pi ti? Po të zi është më lele se nuk e fika. Pse ça mendove ti se ike ti e fika Ka unë? vajt orari i viçit për ty. Viçi, lalit, viç. Pi qumësht. E meritoni, e meritoni. E meritoni, jeni lodh. E meritoni, e meritoni jeni lodh. Po më fal, këtë nuk e ke hequr ti Ylli? Ha. Dhe... Ka ngel me skuq veten time tash. Ylli është shenjtur në fytyrë. Diçka po i ndodh. Sku në gjorë çun. Ndoshta. Ndoshta. Muzikë të lutem. Ndoshta era. Duhet lënë jashtë ky. Ndoshta. O Ylli, ta vë çik këtë këtu? Kan Jo, mos ja vër. Po, vëre, pa problem. Ç'të tha Roni? Ku shkëllofi tjetër Imi? Ej, pse nuk Jo, more me jastiqe dhe ndahemi në dy ekipe. Po flisje çfarë me Rani? Urdhëro? Një luftë me jastiqe të ndarë në dy ekipe. Ja, mbarojmë njëherë sfidën e fakirit sot edhe. Po s'ka, je të shumë të trullosur në sfidë përpara. Po jo, më Dale se duhet me mbajt këtë. E kupton se kam se ishim çfarë ulur aty me Randit. Edhe po flisnim edhe Si të duket thot tha ai Randi. Për se po të shikoja që po flisi me ta. Si kryefermer gjitha, i tha, si kryefermer shumë i mirë, vetëm ma çan pak bythën, i thash se me këto sigur është tjetër, jo ai që dua unë. Të njëjtën gjë. Po që për punën s'kam çfarë t'i them për organizimin. Është shumë i mirë. I ka hije. Por kështu shto ca fjalë kot. E, e, se e di që ma bën për se ma cek atë trurin e vogël edhe e bën kastile. Prandaj Po që normale s'kam çfarë thënë. Haja. Po më pyeste, më tha Erandi kur u ktheva, edhe për zoj si ishin në Po më thoshte edhe Jo, domethënë për këtë po flisim. Çfarë që ula. Po koha, si është koha, thë kur gjë? Nuk di fare, kam humbur sensin e saj. Nuk dua dhe mos ma thuaj më, se s'dua ta kujtoj, e kupton? Është më mirë mos ta mbaj mendin atje. Rri këtu loj me. Ora mër. Jo. S'e di. Ku me ditë sa është. A e bëtë të fileto në Ester? Apo si është fileto? Si që është? Se desh tash i gjë për pak. Po më rujti zoti. Kena në mall me folë, mërdaku. Kena në mall me folë. Apo jo? Apo jo, brazan? Kena mall me folë me ty, da. Me ty, po nuk flitet. Jo, ka një dy tre ditë. Ka një dy tre ditë, mirë thot Andrea. Ah. Dhe kësha unë për Andrean që kja ty ti. Ja, tash kush më ndihmon mua? Do më ndihmosh? Kë, kë ndihmove atë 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 atë. Do me thënë s'do ndihmosh. Po jo, kë ndihmove ti, ai do duhet të të ndihmojë. Po nuk ndihmova njeri, po unë gjithmonë ndihmoj. E pa tjere? Po unë gjithmonë ndihmoj njerëzit. Vetëm të dëgjoj që pa ne në mbyllim për zotin. Jo, do të ndihmoj po. Hajt. Më që quar Randi. Ja, ta fusim çik tash. Po do. Hajt, çfarë më të thon. Ta di. Baki. Mos na i prekni pjatat ju, as kërkush mos ta provoj, kryefermeri s'ju lejon. Ashtu. Te fakiri ne do të shkojmë, nëse sfidën s'e fitojmë, frikë nuk kemi të jetojmë, bukur do kalojmë. Fakiri tundi djepin. Të na vinte ne në gjumë, por atë gjë nuk e arriti, Jo, atë gjë. se ne jemi të pa. Ju e keni... Për Terezi. Si e keni kështu? E futet nga ana. Qa ndodh dhe u? Nga futet. Kjo ande nga zogu zi. Qa ndodh? Qa ndodh? Në mbaroj da, edhe për 16 ditë. Mbaroj. Sa do, sot 3, 4? 4, 5 nesër. Ua. Iku shpejt ja, ha? Kape dhe këtë këtë. Ku po jo jo kështu po kështu ja thjesht drejtoje. Fiks është tani. Ha, kape Ka prosh nuk e di. E mirë, se s'e kanë thënë asnjë. Po ta shoh varet se si është, për shembull, ndoshta punon dikush tjetër më shumë. Po shumë detajist. Ma, ma. Ma ke marrë frymën. Ty, jo ke marrë veti dërë. Më thuaj një herë kur bëra punën që dua. Te sera, të kam thënë te sera te parcela një herë kur më çove, vetëm kur vadita një. Kur ishte kryefermeri? Kjo gjë, ishalla ka shpërblim, në gjithë kjo gjë, se normale. Rrin tre orë për të ndezë një motor ata që. Ishalla ka në shpërblim kjo gjë, pa ki pasa mirë. O, o Daku, si jo keni, duhet mu shpërbly punëtori, po pranon, të shpërblyhet edhe. Kush? Punëdhënësi. Punëdhënësi, kush është punëdhënësi? Unë e dhe shumë punë. Jo, është agaj, si ti. Ti nën punëdhënësi. Nën punësi. Po mirë, atë është problemu. Atë, jo. Për organizim, po, jo, ha? Okej. Jo, se dhe atë e ke, e ke nga ai organizimin. Mm. Do shpërblehesh patjetër me një diçka që të takon. Jo, se po. Se mos po të jo se është Se po, po kot më por është. Po kot pra kot pa lidhje. Në para çka kanë punë gjatë mirë më hongër, do na shpërblejnë të me këto. Apo jo si? Ajo që më vjen habi mua dy muaj, bëmë një muaj, bë bët atë barbecue po ishim te fakiri neve. Bëmë dy muaj, pse më Jo, ka qenë një muaj ai, s'ka lidhje. Po, ka qenë një muaj dhe me atë mana dhe për 30 ditë. Po, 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 për, për atë një po, muaj për dy muaj janë harxhu 100.000 euro. Po për dy muaj. A u dhënë. Kejsi hoqi dorë nga 100.000 euro për atë, për atë një muaj. Të ndi? Po për dy muaj është. Të na bidet tona, ca produktet e saja, t'i bërim në zgarë. Tona, që di e shas në E di kush është ironia e fatit që është gjë e poshtër, sikur unë të futem te fakiri dhe tona të bjeri ato edhe pastaj aty unë kaloj direkt po si do kaloj? Pafshim loja. Po s'ka pse të ndodhi ashtu. Vita do sjelli produktet, se do han Ylli dhe Nena. Edhe ti do jesh fakir. Oh shit. S'ka problem. Nëse jam fakir, se han drekën, darkën që do han ata, nuk është problem hiç fare. Po, po e keqja është që të bjeri tona produktet dhe unë të jem fakir që më ka rënë goja që tre ditë. Romantike do ishe darka? Po. Angjon, atëherë atëherë i bie që më vjen keq t'i them tonës që po që do do vete do ha tona. Nuk do hash se. Nuk lejohet. Po ajo është gjë. Ajo është një gjë që nuk Kam tre ditë që e kërkoj tonën. Po më thotë shumë Ta bëj atë zgarën, ta pse është, ta punojmë atë, ta ta bëjmë funksional atë kampingun. Oh, u çu lodha tash. Edhe në pikë të diellit atje. S'ka gjë. Shush kur ke krevat djop, djop. Kam tre ditë që e thras. E kupton sa me fat, kam tre muaj që fle në një krevat dopjo rehat princesh. Sa kohë ka që dul Nuri? Një muaj. Po s'ke, ke dy, dy muaj, alo s'është bo. Një muaj ke. Po, një, po qa? Pse më u bë një muaj që doli Kejsi? Po. Qa je të tharë, moj? Kejsi. Ajo, Kejsi apo Nuri? Më? Kejsi ka hy hy, more, po Nuri u bë një muaj. Kur doli Kejsi da? Hy hy, thot, kur bërë një muaj, pra? Ka një muaj Kejsi, një muaj e 5 ditë. Aq kanë të dyja. Jo, në një doli në një maj Kejsi, në 5 maj doli uh, ai uh, në 2 maj Roni. Në 5 maj ka dal, ma, po në 2 ka dal, në 5 ka ardhur Nena, ka dal Roni. Po pra, me të okay. i bie ka dalë Honi. Prajmin e, e ardhshëm doli Nena, ajo Nura. Nuri. Jetu janë diell olla, nuk e kuptoj domethënë. Pse? Nura, s'do men. S'do men, po. Nurin. Doli dhe i bie që t'jetë në 5, 9 ka dalë Nuri. Pra, akoma s'është bërë një muaj. Më lër. Na ngeli buka pa u bo. Si funksionon këtë puna çmimi, se ti kalojnë lek në bankë, Hë? Lek ti kalojnë në bankë. Ku me ditë? Ku di gjë? Në mirë, sa të demoralizon është edhe mirë. Si do qoftë, a Po fitoje një herë ti, edhe...